Pandemia COVID-19 ka sjell një mënyrë të re të mësimit, atë në online. Në vend, mungon infrastrukturat teknologjike, ndërsa mësues e nxënës duhet të bashkëveprojnë online. E 1, e 2, e 2, e 2, e 4. Vrojtojmë poshti. Rreth 50% e territorit shqiptar nuk është mbuluar nga internet, ndërkohë që 1 në 3 familje nuk ka pajisje digjitale. Në këto kushte, rreth 455.000 nxënës në sistemin para-universitar duhet të mësojnë online. Ky dokumentar flet për rrezikun që po i kanoset një brezi të rinj duke humbur një vit arsimor. Kjo është shkronja A. Kanë kaluar 133 vite që nga 7 marsi vitit 1887, kur u hap mësojnëtorja e parë shqiptare. E shikoni nxënësit e mia të dashura. Pas kaq shumë kohësh, sistemi arsimor vetëm sa ka përkeqësuar problemet tashmë të akumuluara prej vitesh. Ato lidhen me financime të pamjaftueshme, infrastrukturë të dobët shkollore, e ndek në nivelin e trupës arsimore dhe rënje drastike të numrit të nxënësve, si pasojë e të kurrjes së numrit të lindjeve dhe rikthimit të valës së re të emigrimit të familjeve. Shqipëria financonte më shumë se 4 deri në 5% të prodhimit të brendshëm bruto para viteve 1990 për sektorin e arsimit. Anësorët të piramidës, sa, në qoftë se njohim. Ky nivel ishte i krahasueshëm me financimet që edhe vendet e tjera të Organizatës së Kooperimit dhe Zhvillimit Ekonomik i jepnin në atë kohë. Por, përgjatë viteve të tranzicionit, arsimi është financuar më pak se 3% të prodhimit të brendshëm bruto, nivel gati 40% më i ulët se financimet që vendet e zhvilluara kanë dhënë në këtë periudhë dhe 20% më pak se financimet që japin vendet e rajonit. Financimi pamjaftueshëm i arsimit ndikon negativisht cilësinë e shkollimit, sidomos te shtresat e pafavorizuara të popullsisë. Në vend që ndeku i financimeve në arsim të plotësohet, qeveria ka planifikuar të kundërtën. Fondet do të ulen më tej. Sipas planifikimit afatmesëm të Ministrisë së Financave, shpenzimet për arsimin nga 3.1 deri në 3.3% e PBB-s më 2018-2019 do të zbresin në 3% në vitin 2020 dhe 2021. Por ky top story nuk ka për qëllim të analizojë sistemin arsimor në Shqipëri. Ne do të bëjmë një vëzhgim për gjendjen e shkollave dhe mënyrën e mësimdhënies në kohën e pandemisë. Zhurma e zërave të fëmijëve në oborrin e shkollës, ulja në bangat prej druri dhe drasa e zezë, u zëvendësuan me fëmijë të ulur pas një telefoni smart apo një kompjuteri në një klasë virtuale. Paraqit më poshtë numrin e përzierë. 1. Pandemia ka detyruar shkollat në të gjithë botën që të mbyllin dyert për nxënësit dhe mësimi të zhvillohet online. Të njëjtën rrugë ndoqi edhe Shqipëria. Përshëndetje nxënës të klasave të nënta. Shkolla virtuale, një koncept i ri për Shqipërinë, i papraktikuar më parë, i gjeti të papërgatitur mësuesit dhe nxënësit. Ata eksperimentuan me rrjetet sociale, krijimin e klasave virtuale në platforma të ndryshme, apo dërgimin e teksteve e detyrave dhe vlerësimin e tyre nëpërmjet aplikacionit WhatsApp. Kjo shkelje e rëndë e kushtetutës, pra i hiqet e drejta për arsimim. Të ka bërë Shqipëria në mësimin online, që ka hyrë tërësisht e papërgatitur, nuk dihet ku shkuan milionat e eurove që janë paguar nga viti 2013, janë lëvruar për Ministrinë e Arsimit nga viti 2013 deri më sot, dhe ne nuk dim rezultatin se cili është. Çdo nxënës i duhej një telefon ose kompjuter dhe të kishin akses në internet për të bërë mësimin online, ndërkohë që gjithë përgjegjësia për frekuentimin e mësimit apo shpjegimin e koncepteve të reja binte mbi prindrit. A kuptoni ku jemi me realitetin e shtrirjes së internetit në Shqipëri? Sipas International Communication Union, më pak se 30% e familjeve shqiptare kanë akses në internet dhe më pak se 25% e familjeve shqiptare
kanë një kompjuter në shtëpitë e tyre. Atëherë si mund të flasim ne për mësim online, kur pjesa më e madhe e familjeve shqiptare, edhe përpasoj pjesa më e madhe e fëmijëve, nuk kanë akses te elementin më kryesor që është interneti. Ministra Shahini tha, kemi 6.000 tableta, tha. Po ato tableta, tha, një pjesë më e madhe e tabletave, tha, ne i kemi, tha, tek shkolla Sami Frashi. Nuk futemi dot për shkak të Covidit dhe nuk arrim dot që t'i marrim, sepse ato karikoheshin vetëm te shkolla Sami Frashi. Pra kjo kishte e vetmja që kishte infrastrukturën për karikim. Çfarë ndodhi? Shkolla Sami Frashi u shkatrua, nuk është ndërtuar akoma, nuk dihet se ku janë tableta. Por, sa i mundur ishte mësimi online në një vend si Shqipëria, ku rreth 50% e territorit nuk ka internet. Sipas një raporti të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, 1 në 3 familje në vendin ton kanë pajisje digjitale. Fakt ky që na bën të besojmë se mësimi virtual nuk është zbatuar për të gjithë fëmijët në vend. Bazuar në analizat që ne kemi realizuar me qendresën qytetare, mësimi online nuk ishte efektiv as në atë kohë, por dhe tani nuk e shohim si një alternativ për universitetet, pra për pjesën e universitetet, por edhe për arsimin para universitar. Ka pasur probleme infrastrukturore. 50% e territorit të vendit mbulohet nga internet i cili nuk e kalon shpejtësinë 10 MB për sekond. Që do të thotë kushtet infrastrukturore kombëtare nuk janë të përshtatshme. Nuk ka as pak investime që mund të lehtësojë aksesin në internet, aksesin e mësimit online dhe për më tepër të vinë ndihmë familjeve që kanë më shumë nevojë. Le të shohim me fakte se sa i realizueshëm ka qenë mësimi online në vendin tonë. Top Story ka udhëtuar rreth 30 km në afërsi të Tiranës, në fshatin Shëngjergj. Ne dim shumë mirë që ai rrjeti që quhet 4G, po kalove 100 nga Tirana bëhet 1G. Pra nuk ka fuqi. Ti e ke të pamundur në fshatat Matandajtit. Pra Allgjate, ku diun, Shëngjergje, fshatat të tëra, Qafmoll e këto e kanë të pamundur që të kenë mundësi në internet. Ne jemi këtu për të parë kushtet në të cilat jetojnë njerëzit dhe sa mundësi kanë patur fëmijët për mësimin online. Në këtë shtëpi jetojnë 8 persona. 2 prej tyre janë fëmijë që ju është dashur të frekuentojnë mësimin online. Kjo ka qenë një sfidë për ta, pasi ata nuk kanë as internet dhe as kompjuter në shtëpi. Këta janë Adisieni dhe Jesmina, 2 fëmijë që jetojnë vetëm 30 km larg kryeqytetit. Aksesi i tyre në internet është i vështirë për shkak të kushteve ekonomike që ka familja e tyre. Unë që Adisien Koqi, unë i bëjmë mësime me telefon, se s'kam internet në shtëpi, dhe internetin në marrëtike lokali, unë kam numër këtë telefone, e majsa për internet, unë nuk kam laptop as kompjuter. Ishte e vështirë, se unë nuk i kuptoja mësime. Unë jam Jesmina dhe jam në klasën e 3. Për mua ishte e vështirë që të bëja mësimin në telefon. Po, çfarë lëndësh kishe të vështirë aty? Kishe matematikën, leximin, çfarë kishe të vështirë? Matematikën. Kjo gjyshe 75 vjeçare tregon sfidën dhe vështirësinë që u ka shkaktuar mësimi online për shkak të pandemisë. E vështirë nuk mësonin, së mësonin. Se bënin do përrishin të pyqë, po s'kisha kushtim se i ta s'din as për vete këta, e home e jati s'din fare. Në 3 klasë shkollë kam vëdo, të që janë të shisit bëjdot. Djemët edhe nuset nuk punojnë, marrin asistent. Ne s'kemi mundësi që të majmë internet të në shpi. Po kompjuter kene? Jo, as kompjuter, jo. Kalama që kojnë atje ke lokali, ku shkoj njone atje. është atë më tonë. Kjo ndodh shumë afër Tiranës, ku mendohet se mundësitë e zhvillimit janë më të mëdha. Le të udhtojmë drejt Elbasanit dhe të shohim se çfarë ndodh aty. Ky është fshati Fush Labinot. Në këtë shtëpi jetojnë 2 fëmijë në moshë shkollore. Edhe për ta, duket se mësimi online nuk është aq i thjeshtë.
Unë jam Adiola, jam 7 vjeç. Ishte pak vështirë, Pse ishte vështirë si? sepse nuk e kuptoshim edhe aq mirë. Po ti ke laptop, ke kompjuter, ke internet në shtëpi? E kam bërë me telefon. I thoshim mësuese, çfarë detyrash kemi për sot dhe ajo na i çonte. Po pastaj kur bërni detyrat ju si Ja çonin mësueses, i çonin me foto. Kë kishe më të vështirë ti për shembull që nuk i kuptoje shumë mirë nga telefoni? Matematikën. Unë jam Ramazan Zenuni, jam 11 vjeç dhe jam në klasën e 5. Ne e kemi zhvilluar mësimin online dhe ai ka qenë i vështirë. Pse? Si e bëni mësimin online? Ne e bënim mësimin online në telefon. Unë nuk kam kompjuter, Po internet? nuk kam as internet. Sa e vështirë ishte që ta bëja mësimin nga telefoni? A i kuptoje të gjitha gjërat? Jo, unë nuk i kuptoja gjitha gjërat. Çfarë bëje kur si kuptoje gjërat? Ndihmonte mami, babi, kërkoja Më ndihmoshin prindërit dhe i kërkoja ndihmë mësueses. Në realitetin e ri, atë të klasave virtuale duhet të përfshiheshin edhe prindërit. Kam bërë mësim online, ka qenë shumë i vështirë. Me atë kusht që kemi pasur, ja kemi kalu. Me telefon, me fjalë kemi bërë oferta, internet nuk kemi, të dy jemi pa punë. Edhe kështu me këto kaq mundësi që kemi pas. Se vështirë për fëmijët, aty thjesht u jepeshin detyrat, çfarë ndodhte? Po nuk i kuptonin. Neve si prindë si kuptonim se janë shumë të vështira. Kemi vizituar një tjetër familje, por me sa duket vështirësitë kanë qenë të njëjta. Ky është Ernest Tyka, nxënës në klasën e 4 dhe nuk e ka pëlqyer mësimin online. Për të do të ishte më mirë që të mësonte në shkollë. Ne në mësimin online i bëshim detyrat dhe i çoshim me foto. Mësuesi shikonte dhe na tregonte se çfarë note kemi marrë. Mësuesi na shpjegonte me video dhe disa i kuptonin, disa si kuptonin. Nëse do rikthej mësimi online, do dojesh të vazhdoj mësimin online apo është më mirë të shkosh në shkollë? Të shkojmë në shkollë, se i kuptojmë më mirë gjëra. Kjo nën me 3 fëmijë në moshë shkolle, ka frikë se viti akademik ka qenë kohë e humbur kot, pasi fëmijët shumicën e gjërave nuk e kuptonin. Unë kam 3 fëmijë, djalin e madh e kam në klasë 9, të dytin e kam në klasë 6, ose në klasë 4. Ka qenë shumë e vështirë mësimin online. Ishim me video, dhe i ca i kuptoshin i ca jo, nuk ishin si kuptoshin gjitha. Dhe ishim, po ishe shumë ngarkuar. I kishin si nuk i kuptonin, se u i kuptonin sikur në shkollë, i pjesë i kuptonin pjesë. Kjo ka qenë një periudhë dhe humbur kohë se nuk i kanë marrë ata sikur i mësojnë në shkollë. Kjo është shkolla e mesme e bashkuar, Fiqeri Baltëza, në fshatin Papër. Në këtë shkollë, ndjekin mësimin rreth 211 fëmijë të fshatit dhe të zonave përreth. As për fëmijët këtu dhe stafin pedagogjik, mësimi online nuk ka qenë i lehtë. Duke pas parasysh që ishte një diçka e re, edhe ne u përballëm me disa vështirësi, siç mund të ishte mungesa e teknologjisë, disa nxënës apo edhe mësues nuk kishin telefonat e duhur për ta zhvilluar mësimin online. Në për disa zona fshatra të shkollës tonë që mbledhin nxënës ne, kishte edhe mungesë interneti. Unë quhem Alesja Boshmi, jam në klasën e 10, apo mbarova klasën e 9. Gjysmën e mësimit e kemi bërë online, ka qenë në kushte të vështira. Jo kuptoj mësimin si ishte në shkollë. Më shumë vështirësi kemi pas gjuhë, matematikë dhe gjuhët e huaja, sepse nuk është kuptoj si në shkollë mësimin. Unë jam Armando Salla, jam në klasë të 10, mbarova shkollën në veçare në Papërsollak. Shkollën e bëm, gjysë e bëm në klasë, gjysë e bëm në telefon, për shkak të këtove të 19. Ishte shumë e vështirë sepse nuk është një lloj siç është shpjegimi në klasë me mësuesit. Vështirësia më e madhe ishte interneti. Kishte shumë probleme interneti sepse nuk kishte shumë valë të telefonit. Duhet të bërë sepse mbaronte oferta dhe duhet të bërë akoma përsëri që të merrë detyrat. Neve ato projekte të stimit detyrat i merreshim edhe me programin WhatsAppit ose Messengerit. Nëse largohemi nga kryeqyteti,
do të kuptojmë se varfëria në zonat rurale është ulur komkryq. Në një kohë kur Ministria e Arsimit dhe Qeveria kërkojnë të kthehet mësimi online, ka familje që nuk kanë ende telefona, jo më internet apo kompjutera. Tani nuk jam shumë i informuar nëse të gjitha familjet nxënësve që ne kemi këtu kanë mundur të lidhin internetin, por akoma ka familje që nuk kanë internet në shtëpi. Pra, e para, dhe çka është më kryesore, duhet ishte sigurimi i internetit. Dhe, siç e thash, edhe telefonave. Ka akoma prindër dhe fëmijë që nuk kanë telefona. Kishte fëmijë, 2-3 fëmijë në një familje që punonin vetëm me një telefon, jo kështu me telefon të mirë, po me telefonat vegjël dhe na çonin detyrat edhe me gojë duke folur. Mungesë të telefonit kishin edhe fëmijët e kësaj familje në fshatin Zgjan të Lushnjës. Gjatë pandemisë, këta fëmijë nuk kanë mundur që të bëjnë mësim online, pasi nuk kishin as telefon dhe as internet. Kam 4 kalamaj, të madhe kam vit parë, në dytën e kam gocën klas 9, çunin në tretë kam klas 7, gocën vogël kam klas 3, si vjet. Për punën e mësimeve, ditë ku u mbyllën që i raqo pa dërmia, u mbyllën shkolla deri në mars, kalamajt e mi kanë ndajtur në shkollë derisa 2 javë të fundit qershor që të mbyllën shkolla, 2 javë kam filluar mësime online që drejtori u ankua poshtë, edhe i pruni telefon. Me i telefon ata mësojnë të 4. Jam në klasën e 8 me mësimet online. Në mësimet online kam bërë vetëm 2 javë mësim sepse nuk i kisha kushtet, plus telefonin se kisha, plus dhe interneti mungonte. Atëherë kjo më ka penalizuar shumë që kam ngel shumë brapa mësimet. Ishëm 3 fëmijë me një telefon që na di shumë për faleminderit drejtorit. Ai na dha një telefon dhe me 3 fëmijë me një telefon kush do i bënte më para mësimet. Kushtet e vështira ekonomike, por edhe dëshira për të shkolluar fëmijët, e ka detyruar Jonidën që të marrë para borxh për të lidhur internetin në shtëpi. Në shumë se s'pata internet, edhe të marra borxh të njerëzit e mi, e që e lidhe për 6 mujme. E 6 muj ikën dhe e muj ishtë. E me se di që do be. Po u mbyll shkolla, unë s'kam këtë vete. Shumë të vështirë patën, shumë, sidomos po them dhe me i telefon të 4 kalamajt shumë të vështirë, më shumë acerohesh me njëri tjetrin se sa mësonin. Shumë fare të vështirë patën. Një tjetër mënyrë për mësimin virtual ishte edhe ajo nga ekrani i televizionit. Por, edhe ky mësim pati vështirësitë e veta, sepse ricikloheshin leksione që ishin bërë në të shkuarën auditore. Tashmë kemi zhvilluar disa skenar për... Besa Shaini, ministre e Arsimit në atë kohë, u shpreh se nxënësit do të vlerësoheshin për vitin shkollor sipas notave që kanë patur në regjistër, deri më datën 9 mars, kur u mbyll shkolla. Për të qenë fizikisht në klasa për të vazhduar. Kjo në një farë mënyre pranoi se shkolla virtuale ishte një përpjekje jo e suksesshme. Më pas, mësimi u rikthye në auditore, por me orë të kufizuar dhe i ndarë në grupe. Kjo bën që mësuesit për disa orë të shpjegojnë disa herë të njëjtat gjëra. Orët e kufizuara si dhe lodhja e mësuesve po ndikon në cilësinë e mësimit. Sot një mësues duhet të punojë 3 apo 4 turne sipas skenarëve që ka shkolla dhe performanca e tij do të jetë në rënje. Dhe duke rënë performanca e tij, do të thotë që edhe cilësia e dhënies së mësimit do të jetë e ulët. Pra ky skenar apo ky udhëzues duhet të shoqërohet së pari me rritjen e numrit të mësuesve dhe me rritjen e pagave të mësuesve aktual. Ndërkohë që me shtimin e virozave, nuk është hequr mundësia që mësimi të kalojë përsëri online. Por sa e realizueshëm do të jetë ai dhe çfarë pasojash mund të ketë ky brez? Banka Botërore vlerëson se Shqipëria do të jetë më keq se Serbia, Maqedonia, Bosnia dhe ne ja kalojmë vetëm Kosovës për analfabetizmin funksional. Do ta kemi në 51 dhe në 63% pas pandemisë. Dhe rështonte pikërisht këtë problematikë që thatë ju. Një thoshte, nuk ka infrastrukturë Shqipëria, 2 thoshte,
Ka familje të varfra, tërheqosh e prindit për shkak edhe të varfërisë dhe për fakti se nuk kanë shkollimin e dur, nuk i ndihmojnë dot fëmijët e tyre. Në këtë pjesë të dytë, do të fokusohemi tek disa përpjekje të qeverisë për krijimin e klasave virtuale, shumë kohë para se të vinte pandemia. Disa miliona euro janë shpenzuar për mësim online, libra inteligjent e shumë platforma të ndryshme, por sot janë jo funksionale. Ishte nëntori vitit 2014, kur Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë shpalli fituesit e tenderit për furnizimin dhe instalimin e pajisjeve dhe tabletave për integrimin e platformës e-learning për shkollat e mesme të përgjithshme. Në fakt, ky ishte një projekt i planifikuar që në kohën e ministrit Myqerem Tafaj dhe kishte vlerën 2.5 milion euro. Ky projekt u morë nga qeveria, ju shtua dhe 1 milion euro dhe u tha, do të bëjmë një platformë të vetë me Sokrates, e cila do të ketë arms digitale, regjistër digital dhe një platformë ku do të jepet nxënësve mësim. Pas një kalvarit të gjatë skualifikimesh, ankesash e kundër ankesash, Infosoft Systems SHPK mori nga buxheti i shtetit një shumë mbi 3.2 milion dollar. Në atë kohë, u blen 5.850 tableta e justifikimin e përfshirjes së teknologjisë në mësimdhënie. Ky projekt, në qëllimin e tij synonte modernizimin e sistemit arsimor në Shqipëri, duke ngritur 120 klasa inteligjente në 60 gjimnaze të vendit, 43 prej të cilëve ishin në zonat urbane dhe 17 në zonat rurale. U shpërndan 6.000 tableta, në të cilën duhet parë mirë se sa kanë kushtuar këto tableta, sepse tabletat nuk kushtojnë më shumë se 200 euro, po nuk e di ku shkua pjesa tjetër, dhe do të trajnohesh, janë trajnuar sipas zonjës Nikola, pra flas zonjë Nikola, tha janë trajnuar 4.000 mësues, do trajnohen dhe 8.000 dhe në vitin 2018 do t'i kemi gjithë të trajnuar. Tani zonja Nikola dhe zoti Rama kanë detyrimin na thonë ku shkuan në milion euro, sot ne nuk kemi asnjë infrastrukturë digjitale. Kjo nisëm u shoqërua dhe nga një tender i dytë për digitalizimin e teksteve shkollor të klasave të 10-ta. Në mbështetje të projektit të pajisjes së shkollave me tableta, Ministria e Arsimit në datën 16 qershor 2015, me një udhëzim, shpall konkursin për tekstet shkollore digjitale për vitin shkollor 2015-2016. Sipas këtij udhëzimi, kërkohen tekste shkollore digjitale për nxënësit e klasave të 10-ta, në shkolla të cilat kanë laborator me tableta për integrimin e platformës e-learning. Më pas tekstet digjitale, që ka qenë një tender tjetër më vete, i cili përsëri nuk ka zhvend në funksion. Por pavarësisht tenderave, udhëzimeve dhe tentativave për të vënë në zbatim mësimin me anë të platformës e-learning, sot Shqipëria gjendet përpara të njëjtës sfidë, asaj të mësimit online, por pa mjetet e nevojshme për ta zhvilluar atë. Madje, është vetë Ministria e Arsimit që e vërteton këtë me anë të një sondazhi të kryer vetëm për 4 ditë. Ky është sondazhi që ka bërë Ministria e Arsimit. Dhe në këtë sondazh deklaron vetë Ministria e Arsimit që e ka bërë për 4 ditë. Studimi i Gjermanisë ka zgjatur 4 muaj, i Kosovës ka zgjatur 4 muaj, po të vim këtu, i Serbisë ka zgjatur 3 muaj gjysmë, etj. etj. Sondazhin që ka bërë Ministria e Arsimit është një sondazh i cili nxjerr zbuluar Ministrinë e Arsimit. Kur procesi mësimor kaloi online, mësuesit ishin të papërgatitur. Në pamundësi të një platforme të unifikuar për të gjitha shkollat, ky proces më së shumti u krye përmes grupeve në WhatsApp. Po pse të tregojmë hipokrit me veten tonë kur mësimi në pjesën më të madhe e Universitetit Shqiptare nuk është bërë edhe në kurse normale. Në shumë prej universiteteve shqiptare pedagogët nuk shfaqeshin dhe nuk dinjonin të bënin mësim. Në sezonin e kaluar ku gjatë pandemisë presupozohet të bëjmë mësim online, por nuk u bë sepse vetë pedagogët nuk vinin. Për sa kohë nuk ka një kontroll, për sa kohë nuk ka një cilësi të implementohet në universitetet shqiptare. Kjo për shkak sepse ne kemi vendosur njerëz në krye, dekan, rektor, shefa departamentesh, njerëz pa diplom dhe plagjatur me produkte plagjatur, sikurse Ministri i Arsimit dhe zëvendës Ministri i Arsimit. Pra ky është modeli që ne japim të rinjve shqiptarë.
Pamundësia për të pasur akses në internet i ka hequr të drejtën për mësim shumë nxënësve në zonat rurale. Sipas të dhënave nga drejtoria arsimore, vlerësimi i tyre u krye bazuar në të dhënat para tremujorit të fundit të këtij viti shkollor. Përveç këtyre dy tenderave në sistemin parauniversitar, ka shpërdorim edhe për shërbimin e internetit. Kështu, nëse i referohemi një auditimi të kontrollit të lartë të shtetit, do të shohim dëmin ekonomik që është shkaktuar. Ne nuk bëjmë një studim të saktë se cila është infrastruktura shkollore, sa na duhet dhe ku t'i çojmë lekët. Përkundrazi, ne lekët i hedhim, si thot populli qesin, i merr ai dikush i tjetër, i fut në xhep dhe ikën. Dhe ne nuk kemi dot kabinete. S'kemi kabinet. Shkoni këtu dhe pyesni sa kohë kanë kabinetet e informatikës. Shkoni te shkolla më lart. Shkoni te shkolla Katërdëshmor, shkoni te shkolla Çajupi, shkoni te shkolla e Kuqit, që kemi shkolla në mes Tiranës. Në mes të Tiranës. Dhe ato nuk kanë akses, nuk kanë mundësi. Në vitin 2017, rezulton se Ministria e Arsimit nga keq menaxhimi i fondeve për internetin i ka shkaktuar një dëm buxhetit të shtetit në vlerën e mbi 39 milion lekë. Kjo, pasi nuk ka respektuar kriteret për të nxitur konkurrencën dhe nuk ka vlerësuar çmimin më të ulët. Fonde për të mbuluar shpenzimet për blerje materiale didaktike mësimore, si dhe shërbimi internetit arsimit parauniversitar, ishin 100 milion lekë në vitin 2019. Ndërsa vetëm shpenzimet për internetin po këtë vit ishin 50 milion lekë, ku përfitues ishin rreth 400.000 nxënës të arsimit parauniversitar. Ne kemi dhënë lek në letër, se ku në xhepat e kujt kanë shkuar nuk dihen, infrastrukturën nuk kemi. Të gjitha këto shifra mendohet se përdoren për të siguruar shërbimin internet në universitete dhe në shkolla. Por në realitet, auditorët për nxënësit dhe student nuk ofrojnë internetin. Kjo bëri që edhe përballje me mësimin online të ishte shumë e vështirë për ta, pasi nuk kishin njohuritë e duhura në teknologji. Mungesa e njohurive, e shoqëruar edhe me mungesë infrastrukturore dhe me ekonominë e dobët, bën që viti akademik 2019-2020 të çdonte për sa i përket thithjes së lëndëve mësimore. Si mund të bëhesh ti inxhinier me mësim online? Si mund të bëhesh ti mekanik me mësim online? Si mund të bëhesh ti guzhinier me mësim online? Si mund të bëhesh ti, rregullues të mjeteve ftose dhe ngrose, pra ato që i themi ne kalorifer apo etj. Si mund të bëhesh ti online? Çdo vit, ato shpenzojnë shumë të konsiderueshme për sistemin informatik të tyre. Por pavarësisht kësaj, përsëri studentët nuk mundet që të kenë akses 100% në mësimin online. Nëse ju referohemi 6 universiteteve në vend, për vitin 2018-2019, ka shpenzuar rreth 1.8 milion euro për pajisje informatike, internet, mirëmbajtje rrjeti dhe mjete teknike. Universiteti i Tiranës, që është edhe universiteti më i madh në vend, prej vitit 2018, ka një sistem informatik jashtë funksionit. Për shkak të një konflikti të brendshëm mes rektorit dhe ish kancelarit të universitetit, ky sistem vijon të jetë provë materiale në prokurori. Sistemi ka kushtuar mbi 1 milion euro dhe është mirëmbajtur për 3 vite rresht me rreth 500.000 euro në vit. Nëse krahasojmë me Universitetin e Prishtinës, atje shpenzohen rreth 100.000 euro në vit për mirëmbajtjen e sistemit informatik. Sipas xhamallarit, projekti dështoi për shkak të mungesës së infrastrukturës mbështetëse dhe kapaciteteve njerëzore për të mundësuar mësimin me tableta apo teksteve digjitale. Ky tender mbeti një tender në letër, pasi nuk u vu në praktik dhe në jetë si projekt. U blen tableta digjitale, u shpërnda në këto shkolla, mirë po nuk u vu në jetë pasi në disa shkolla munguan kushtet infrastrukturore, deri tek ato më banale, mungesat e prizës apo mungesat e kushteve infrastrukturore në klasa. Në disa shkolla nuk pati mësues inteligjent për t'i vënë në përdorim këto tableta. Pra, nuk mjaftonte vetëm tableta, por duhej edhe metodologjia, duhej edhe sistemi i cili vinte në lëvizje këto tableta. Për shkak të situatës së shkaktuar nga pandemia, tashmë sistemi arsimor ka bërë një kthes të detyruar drejt mësimit online nga pamundësia për të qenë fizikisht në ambientet arsimore. Kjo situatë do të menaxhojë më mirë nëse projekti pilot i pajisjes me mjete digjitale do të ishte zbatuar. Pandemia e zbuloi këtë tender, pasi ne e kemi denoncuar në vitin 2015-2016 dhe më pas ishte harruar. Nëse ky projekt do të ishte vënë në jetë, nëse tabela do të kishin funksionuar dhe klasat do të kishin funksionuar, dhe premtimi kryeministrit ishte që
Të gjitha gjimnazet do të kenë nga 2 klasa digjitale dhe nëse kjo do të ishte realizuar, ne do të ishim nga vendet më të suksesshme në botë për përballimin e pandemisë. Por tenderi dështoi, tabletat mbetën në magazinat e shkollave dhe jemi këtu ku shumë familje, shumë student apo nxënës përballen me vështirësinë dhe mungesën e efektivitetit të ndjekjes të mësimit online. Këtu është momenti që të ndalemi në një tjetër investim që ka bërë qeveria për bibliotekën digjitale. Sipas ministres Shahini, çdo student do të kishte akses që të përdorte librat nga biblioteka digjitale. Gjë kjo që nuk ndodhi gjatë mësimit online. U deklarua për bibliotekën digjitale? U deklarua që atje do të aksesojsh të gjitha librat? U dham 500.000 euro ku janë? Biblioteka digjitale shkon në universitete. Verifikoj, 0. Nuk funksionon fare. Viteri shkollor nisi më datë 14 shtator për arsimin para universitar, por mësimi nuk do të jetë njësoj për nxënësit. Është menduar që të përdoren 3 skenar për vazhdimin e mësimit në sistemin para universitar. Varianti parë është rikthimi në bankat e shkollës normalisht, duke respektuar masat anti-Covid. Skenari dytë është kombinimi i mësimit një javë në shkollë, një javë në shtëpi, dhe skenari tretë, nëse situata e Covid-19 përkeqësohet, mësimi do të zhvillohet vetëm online. Për shkollat me numër të madh nxënësish, mësimi zhvillohet me turne dhe orë 30 minuta, ku në klasa nuk duhet ketë më shumë se 20 nxënës. Mësimi nis për një grup në orën 8:00 e do të zjas deri në 10:45, ndërsa për grupin e fundit nis në orën 17 dhe mbaron në 19:45. Referuar parashikimeve të ministrisë, llogaritet që koha mësimore që i shtohet çdo mësuesi është rreth 7 orë mësimi në javë, që mund të paguhen si orë suplementare, ose orët mësimore shtesë të realizohen me mësues shtesë. Duhet të themi që pagat e mësuesve në vendin ton janë nga më të ultat në rajon. Ne kemi pagat më të ulta në Shqipëri, jemi shumë më poshtë se Kosova. Kosova varion paga nga arsimi i ullët, pra që themi fillori, deri tek i mesmi e ka mesatarin e rrogës 421 deri në 632 euro. Kjo është diferenca e pagës, prandaj dhe kur u dha parat nga qeveria Kurti, që po ikte, u dha 150 dhe në 300 euro në muaj. Pagesat e mësuesve në Shqipëri janë qesharake. Janë madje më të ulta se të Kosovës, që është një shtet i ri në rajon, krahasuar edhe me vendin tonë. Do të kujtoj që mesatari europian e pagesës së mësuesve është $28.000, ndërkohë që në Shqipëri mesdia arrin dhe nuk e di a i plotson $4.000 në vit. Pra, po flasim për një nivel pagash qesharake. Në këto kushte, kuptohet që performanca e mësimdhënies nuk do të jetë e njëjtë për shkak të lidhjes së mësuesve. Por, edhe për nxënësit, qëndrimi në shkollë me rreth 2 orë në total nuk është mjaftueshëm. Çfarë mund të marrë ai në turin e 4? Më thoni mua çfarë cilësie mësimi ka në ora 4 deri në orën 19:45. Çfarë do mësoj? Dihet në studime psikologjike thonë, jo fëmia, po dhe ne, fuqinë më të madhe të mendimit, të veprimit dhe të dinamizmit tonë e kemi në ora 9 deri në orën 12:30. Madje fëmijët në një orë mësimi për qëndrimin nuk e kanë më shumë se 20 dhe 25 minuta. Në 25 minuta kemi gjithë orën. A do pyesësh? A do marrësh mungesat? A do shpjegosh? Pyetje që shtrohet është nëse rikthimi në shkollë u bë me qëllim për shitjen e librave dhe pagimin e tarifave në shkollat private të sistemit parauniversitar, apo si rezultat i dështimit të mësimit online. Vlen të përmendim që rikthimi në shkollë në këtë mënyrë është bërë vetëm në Shqipëri. Ne nuk i ngjajmë asnjë vendi, qoftë në zhvillim, qoftë në mënyrën se si, nuk ka asnjë vend. Kosova nuk e ka, kjo është e sigurt. Serbia nuk e ka, Maqedonia e Veriut nuk e ka, Bosnia e Hercegovina nuk e ka, Greqia jo, Italia jo, e kështu me radhë. Nuk e kanë as vendet afrikane. Pra, në studimet që pashun, edhe Zimbabwe, edhe Tanzania, ishulli i Zanzibarit, kishin bërë një
studim mbi mënyrën se si do të ndaheshin shkollat, kishin ofruar mjedise të mëdha, siç ishin teatrot për shembull, mjediset e bashkive, mjediset që mund të shfrytëzonin dhe ne, për shembull ne jemi mburur që në çdo lagje kemi bën nga një bibliotekë të re, apo jo. Mund të shfrytëzonin këto sallat e bibliotekave të leximit për nxënësit. Nuk e ka asnjëri. Është model tipik shqiptar. Në projekcionet e reja për ekonominë globale, Banka Botërore analizoi se pandemia e COVID-19 ka cënuar rënd shëndetin e popullatës në rang global dhe gjithashtu ka goditur arritjet arsimore kudo në botë. E parë në këtë këndvështrim, Shqipëria rënditet nga vendet më të prekura në botë për shkak se arritjet e saj në arsim janë të dobta dhe pa pandeminë. Në një indeks për vitet arsimore të përkthyera në cilësi, Shqipëria dhe Bosnia renditen nga Banka Botërore me nivelin më të ulët të dijeve të marra nga arsimi i lartë. Indeku i cilësisë arsimore në Shqipëri është 40% në raport me vendet perëndimore. Pandemia COVID-19 ka goditur kapitalin njerëzor direkt në Europë dhe Azinë Qendrore, duke ndikuar negativisht në arsim dhe shëndetësi. Mbyllja e shkollave çoi në humbje të të mësuarit, ekuivalent me 1/3 e një viti të plot shkollimi. Kuptohet që vlerësimet e Bankës Botërore bie në kundërshtim me pretendimet e Ministrisë së Arsimit, e cila ka raportuar për shifra të tjera të ndjekjes së mësimit online. Shifra këto kontradiktore, edhe nëse ju referohemi të dhënave të Instat. Në sondazh kanë marrë pjesë 178.000 veta. Sipas regjistrimit, sipas Instatit, ne kemi 480.798 nxënës. Dhe në këta 178.000 veta, 10.000 veta nuk, do të thënë mësuesit deklarojnë që nuk i gjejmë gjykimbi. Pra, gati 10% e nxënësve nuk kanë marrë pjesë fare në mësim. Vetëm 20% më dolën që kishin laptop ose kompjuter ose tablet. PC. Ndërsa pjesa tjetër punonin me celular, biles një 10-15% punonin dhe me celular më pak se 5 inç. Po të bësh lëndë numerike si matematik, statistik, mikro, me celular 4.2 inç është totalisht e pamundur. Plus që s'ka internet, ka dhe student që vinë nga zonat rurale, ku linja internetit, pra kombinuar dhe me varfërinë e studentëve u krijuan shumë probleme. Edhe mund të them që pjesëmarrja mesatare në seminare, leksione mund të ketë qenë rreth 15%. Pa rreth 15% e studentëve kanë pasur mundësinë, kushte teknike për ta ndjekur mësimin online. Dhe këtu po flas për minimumin e kushteve teknike, më që të kesh një celular edhe të kesh aq pak internet ose mjaftueshëm internet sa për të dëgjuar, lere më për të dalë në video dhe për të komunikuar në mënyrë të zhdërvjellë. Në këtë kuptim, gjykimin tim, mësimi online ka qenë një dështim i plot. 2 nëntor është data e nisjes së vitit të ri akademik, ndryshe nga vitet e tjera, kur universitetet nisnin në tetor. Por ajo që bie në sy është nxitimi që kanë universitetet për të mbledhur tarifat. Nëse vitet e tjera tarifat paguheshin para sezonit të provimeve, këtë vit duhet të paguen para nisjes së vitit akademik. Fakultetet kanë vendosur afat deri më datë 30 shtator për të paguar këto tarifa të plota. Për të gjithë ne studentët e masterit, duke parë edhe sasinë e konsiderueshme parave që duhet të shpenzojmë për të paguar këto tarifat, por duke parë edhe faktin që ne nuk i kemi marrë këto shërbime në universitet prej pandemisë COVID-19, kërkojmë që këto tarifa të përgjysmohen ose të anulohen. Në mendimin tim, dhe unë përveç se pedagog jam dhe aktivist i lëvizjes për universitetin, studentët nuk duhet paguajnë tarifa asnjëherë, sepse të edukohesh, të arsimohesh, nuk është vetëm një e mirë që t'ja bën vetes, por është një e mirë që ti po ja bën shoqërisë. Ky është parimi. Vim tani tek realiteti konkret. Në realitetin konkret, qeveria thotë që sidomos tarifat e nivelit 2 dhe 3 studimit, në nivelit master më sipër, janë tarifa që paguhen në kosto, janë tarifa pak a shumë të përafërta me ato të universiteteve private. Përqindja e financimit të familjarëve u rrit dukshëm pas të rritjes së tarifave në arsimin e lartë pas vitit 2015. Sipas një analize të fundit, shpenzimet private familjare për arsimin kanë qenë në rritje që në vitin 2011. Tarifat që paguan në shtet nuk justifikon në asnjë mënyrë, pra ne paguajmë 2 milion një master. E ai kuptoni. Domethënë një student që paguan 2 milion dhe merr 0 shërbim.
Çfarë shërbimi meraj? Bibliotek jo. Bibliotek digitale jo. Internet jo. Laborator jo. Çfarë i jep ti? I jep vetëm pedagogu që jep mësim. Më thoni, çfarë bëhet me 2 milion? Tarifat e masterit, sidomos të masterit shkencor, dihen që janë goxha të larta. Ne, për shembull, në Fakultetin e Ekonomisë paguajmë 2.100.000 lekë të vjetra për të gjithë ciklin e studimeve master, që është një tarif goxha e konsiderueshëm për një familje të thjeshtë shqiptare. Studentët kërkojnë që të bëhet një rishikim i tarifave, pasi ata kanë paguar për shërbime që nuk i kanë marrë. Studentët vitin që u mbyll akademik nuk kanë qenë auditor pjesën më të madhe të kohës. Nuk kanë arrit të marrin mësimin ashtu siç duhet, leksionet, seminaret ashtu siç duhet. Kjo është një arsye më shumë që ata të mos i paguanin tarifat këtë vit. Domethënë, edhe në një logjik sociale ata nuk duhet paguajnë tarifa, sepse arsimi është një mirë publike, po edhe në një logjik, le të themi, të shërbimeve, çik më ekonomike, ata nuk i bie të mos e kenë marrë shërbimin të plot këtë vit, për pasojë çfarë do të paguajnë. Kjo i ka detyruar studentët që të dalin në protestë, duke kërkuar rishikim të tarifave, të cilat sipas tyre janë të fryra. Ideja që dolim në protestë ishte për pjesën e tarifës. Ne vendosëm të dalim këtë protestë për të kërkuar për këtë vit për gjysmimin e tarifës dhe për vitet tjera rishikimi. Pra aq kosa ne quajmë të parasyshme që tarifa 1 milion lekë, që është vjetore, ose 2 milion që është masteri total, është shumë më e fryrë në raport me atë që farë ofrohet. Siç e dim, njëjtat laboratorë që shfrytëzojmë si në bachelor si në master, pedagogët janë të njëjtë si në bachelor si në master dhe tarifa është e 5-7 fishuar. Tarifa është pika që mbushi vazon, e kupton? Dhe tani po e bën që të derdhet. Kështu që unë sot pash të ndërgjegjësim, prandaj jam këtu sot për të kërkuar përgjysmimin e tarifës për këtë vit dhe për këtë ne kemi bërë një kërkesë referuar dekanatit tonë të Fakultetit të Ekonomisë me jo pak emra, po me plot 700 emra, do të thonë janë një masë studentësh që e kërkojnë këtë gjë. Shumë familje janë prehur nga pandemia dhe nuk janë të gatshëm që të paguajnë. Ne kemi një kërkesë shumë bazike drejtuar Ministrisë së Arsimit, ne kërkojmë përgjithësimin e tarifës së shkollimit për vitin 2019-2020 për nivelin e 2 master. Ministria e Arsimit është organi vetëm i cili mund të na japi këtë përgjithësim të tarifës. Duhet të theksojmë këtu se rreth 15 universitete në vend sigurojnë 30-40% të ardhurave të tyre nga mbledhja e tarifave studentore, ndërsa Universiteti i Tiranës siguron rreth 70% të ardhurave pasi ka numrin më të lartë të studentëve. Le të shohim tani se si është zhvilluar mësimi online në universitete. Sa i ka ndihmuar infrastruktura studentët dhe pedagogët për një mësim dinjitoz? Kishte një mungesë para përgatitje për mësimin online. Pra, si të thuash, strukturat e arsimit që nga Ministria e Linjës, tek universitetet dhe tek studentët i gjeti totalisht të papregatitur. Dhe ky është një ndër defektet kryesore, sepse mësimi online, nga eksperjenca e vendeve të zhvilluara, ka shumë kohë që ka filluar, kështu që dhe ne duhet kishim hedhur disa hapa në këtë drejtim, qoftë për mësimin, qoftë për të bërë kurse dhe trajnime online prej universiteteve. Gjë që ishte, le të themi, në të gjithë në nivelin 0. Studenti mesatar në Shqipëri nuk ka internet në shtëpinë e tij. Mund të ketë një ofertë shumë të kufizuar interneti në celularin e tij, nuk ka kompjuter, në rastin më të mirë i bën detyrat, le të themi, nëpërmjet celularit. Pra, kjo ka bërë për mendimin tim që krejt përvoja e mësimit online në Shqipëri të ketë qenë një të bëjmë sikur po bëjmë mësim, të bëjmë sikur bëjmë mësim, të bëjmë sikur po mbyllim vitin akademik, pedagogët marrin rrogat, studentët marrin diploma apo nota që janë për mendimin tim janë kryesisht fiktive, edhe një herë të bëjmë sikur po jetojmë në një vend normal, që në fakt nuk jemi. Studentët shprehen se kanë patur vështirësi të mëdha me mësimin online. Vështirësi që lidheshin me infrastrukturën e duhur, por edhe me shpjegimin jo cilësor.
Duhet të thënë që mësimi online i gjeti të papërgatitur universitetet tona, sidomos pedagogët tanë. Nuk ishin mjetet e nevojshme, nuk ishin asetet e nevojshme për zhvilluar mësimin. Një pjesë e pedagogëve është shprehur që është dashur t'i marrë tabelat me vete në zyrat e tyre apo në shtëpitë e tyre personale, pasi në fakultet ishte e pamundur që ato të mund të regjistronin zhvillimin e leksioneve të tyre. Shumë prej leksioneve janë të kurur në sasi, shumë prej leksioneve janë te i kaluar, janë anashkaluar dhe informacioni që ne duhet merrnim nuk ka ardhur i plot. Shumica e gjithë përgatitjes tonë ka qenë autodidakte, pra ne kemi lexuar leksionet që na janë dërguar me anë të Word-eve ose PowerPoint-eve të ndryshme. Për shkak të pandemisë, ne u detyruam që një pjesë të vitit akademik ta zhvillonim online, siç dihet tashmë, por nuk mund të them që ka qenë mënyra më efektive për zhvilluar mësimin apo mënyra më e lehtë edhe për studentët, po edhe për pedagogët nga ana tjetër. Po flas personalisht që nuk kam pasur mundësi një pjesë të mirë që ta ndjek mësimin online. Ka qenë shumë e vështirë për shkak se nuk kam pasur akses në internet, por di edhe për ata që e kanë ndjekur mësimin online, kam pasur vështirësi nga më të ndryshme, duke filluar që nga ofertat e internetit, nga lidhjet wireless, po ashtu dhe nga efektiviteti i leksioneve në mësimin online. Kam patur probleme me akses interneti, kam pasur probleme, domethënë, me ngecjet e atyre streameve, ngecin kur shpjegoj dhe në këtë moment ai nuk arrinte që ta kuptonte mësimin. Një student nuk arrinte ta kuptonte mësimin dhe pedagogët pastaj në një farë mënyrë ndoshta edhe me drejtë thonë që ne nuk mund të shpjegojmë 20 herë për 20 studentë. Ky është një problem që duhet ta zgjidhë ministria, duhet ta zgjidhin instancat përkatëse të arsimit për të siguruar akses internetit tek gjithë masa e studentëve. Pastaj cilësia e mësimit online vlen për të diskutuar sepse disa pedagogë ka që bënin mësimin online tamam, domethënë gati ta bënin njësoj dhe si në auditor ndoshta, jo njësoj po deri në një farmase, ndërsa një pjesë tjetër thjesht dërgojnë leksione PowerPoint, Word edhe ti thjesht duhet bësh një punë autodidakte, të ulesh vetë, të mësosh edhe nuk merr fare asnjë lloj shpjegimi. Pedagogjia nuk është një përcjellje virtuale njohurish, por ajo ka nevojë për klasën, ka nevojë për kontaktin sy më sy, ka nevojë për spontanitetin e reagimit të studentëve, ka nevojë për pyetjet, për përgjigjet e studentëve dhe të pedagogëve. Në këtë kuptim, mësimi online është problematik edhe në rastin më të mirë. Pra, edhe në rastin më të mirë të një vendi që nuk i mungon asgjë nga përpame teknike, mësimi online do të ishte problematik. Tani, imagjinoni një vend si Shqipëria, ku nga 100 student futen 15 student, dhe nga këta 15 që futen, vetëm 2 a 3 prej tyre kanë mundësi të hapin kameran edhe të të shohin. Edhe tjerët që janë aty, ata thjesht të dëgjojnë, edhe është i pamundur ndërveprimi, është i pamundur komunikimi. Do thënë, edhe ata që marrin pjesë në mësim përfitojnë në mënyrë mekanike disa ide që vijnë nga shpjegimi i pedagogëve. Pjesa e mësimit online ka qenë e vështirë për shumë arsye. E para është përqendrimi relativisht i dobët për shkak se nuk je drejt për drejt në kontakt me sy apo drejt për drejt në kontakt fizik me profesorin dhe studentët e tjerë. Gjithashtu për pjesën e ekonomiku, duke qenë se duhet parë në kontekste të fakulteteve të ndryshme, sepse disa kanë më shumë lëndë teorike, disa kanë më shumë lëndë shkencore. Duke qenë se pjesa ekonomikut ka lëndë më shumë shkencore, ka qenë edhe më i vështirë procesi i mësimit online. Nga dita në ditë, rastet e prekura nga COVID-19 poshtohen. Kjo shton edhe frikën e një mbyllje tjetër të detyruar. Në këto kushte mësimi do të kalojë online, duke bërë që nesër të kemi një brez me njohuri të cunguara. Madje, ne nuk do të kemi besim të vizitohemi nga një mjek që 2 vite mësim i ka bërë online. Nuk do të kemi besim të një inxhinier që ka dalë në këto vite. Madje, sipas raporteve të Bankës Botërore, do të kemi një analfabetizëm të shtuar. Në 10 vitet e ardhshme do të kemi një analfabetizëm funksional që ka përcen shifrat që ishte menduar që do të reduktoheshin. Në rast se nuk do rryhet me një strategji të mirë menduar. E para, e dyta, do të uni fuqinë konkurruese për sa i përket asaj që quhet botës inteligjente, pra njerëzve të cilët janë të shkolluar në rajon dhe në Europë po. Në këtë dokumentar, sollëm një pasqyrë të fakteve rreth problemeve të arsimit në Shqipëri dhe kryesisht të eksperimentit me mësimin online.
Referuar edhe studimeve të Bankës Botërore, Shqipëria rrezikon që të rrisë numrin e analfabetëve për shkak të mësimit online. Kjo do të ishte fatale për një brez dhe pasoja do të shihen pas 10 apo 20 vite të ardhshme.